Përshëndetje, miq të mi të dashur të emisionit të pasdites, dita me ne. Po takohemi edhe sot, si çdo ditë tjetër pune, duke filluar gjithmonë nga ora 16 direkt pranë ekranit të DTV-s. Ju e dini që në fillimin e emisionit e kemi pjesën e falenderimeve që zakonisht e bëjmë për ata të cilët janë pjesë e emisionit ton, e që janë kompania më e madhe shqiptare në Gjermani, Aidini Shpedicion Logistik, e kemi qendrën ACI që ndodhet në fushë Kosovë, mundëson ngushtimin e stomakut që ju të ndiheni më rehat me vetën tuaj, të ndiheni më mirë edhe fizikisht, por edhe nga ana emocionale. Qendra ACI në fushë Kosovë mundëson edhe ndërmjetëson intervenimet të ndryshme edhe në Turqi. Në fakt në Istanbul. Kështu që falenderoj qendra ACI, e falenderojm Berisha Group që ka qenë që nga fillimi i emisionit bashkë me neve, mobileria Solos, mobileria Doni, si dhe falenderojm shumë edhe Shtat Vëllezërit Center në Lipjan që janë përkujdesur edhe sot për veshjen time, atje mund të gjeni zgjedhje të ndryshme për zonjat, zonjushat edhe për zotrinjt, edhe në fakt mund të porositni edhe online përmes rrjeteve sociale në Instagram edhe në Facebook. Transportin e bojnë kudo në Kosovë, në Macedoninë e Veriut dhe në Shqipëri. Kështu që faleminderit shumë edhe Shtat Vëllezërit Center në Lipjan. Ne sot do të fokusohemi te muzika. Kam thënë disa herë që në emisionin e pasdites nuk mungon edhe pjesa e muzikës. Do të flasim për një këngëtare e cila nga Shqipëria ka ardhur në Kosovë, më saktësisht në Gjakov, dhe tashmë i ka sjellë edhe projektin e saj të fundit të titulluar Amadorën. Është kjo pranverë tuaj që do të munduhemi që përmes pranverës të zbulojmë edhe arsyen se pse ka ardhur në Kosovë, çka ju ka dukur interesant në Kosovë, edhe shumë gjëra tjera. Pranverë, përshëndetje. Faleminderit që sot je këtu me neve, domethënë ti po jeton në Gjakov. Faleminderit juve, po. Edhe që është përdo këtë Gjakova fillimisht? Mirë. Pse e përzgjedhe Gjakovën? Se di, më pëlqen. Nuk ka ne karakteristikë veçantë, folet Shqipë kudo, ndihem mirë, ndihem rahat. Dhe nga cili vendi i Shqipërisë, ku ke jetu më? Shijaku. Shijak. Edhe që është vendosë me orë në Kosovë? Ke qenë ma herët para se me vendosë, ndoshta me u shpërngullë, kushtimisht për e që i kështë? Nuk këse jam shpërngullë, në thjeshtë po jetoj momentalisht, më pëlqenë, erda për një turnë e tune, njërëzit janë dashur, këtu edhe në Shqipëri këdo, momentalisht jam aty, si djetë, që farë da kemi në vazhdim. Që ka rame vizitu Kosovën për gjithësi, prej që kjo e? Jo shumë. Sa ko ke që jenë Gjakovë? Gati 6 vite, 7 vite. A po? Unë të mëndu që ta është së fundë mi ke ardhë këto? Dhe më thonë, mirë, e pas ke bo bazën ta më në Gjakovë. Mundë të emi me qënë se një farla i shpërngullja nëse je që 6 vite këto? Ndoshta, surprizë në gjëllë për më bo. Kush kam betë në Shijak nga familjarët e tu? Prindrit, vaj, motra, gjithë familjarët e tje kam. Viziton shpesh, shkon shpesh? Pa tjetër. Po të marë male? Normal. Jam bjentu këtu mirë besoj. Po. Edhe të pjesa ushqimeve, të pjesa daljeve. Në Prishtin vjen shpesh? Jo shumë. Kur kam kërkesa evenimente, kur kam emisione televizive. Vjen kënej. Oke, mirë, se Prishtina zakonisht është super ngarkuar prej veturave, trafiku është këgja i ngarkum, kështu që ju jeni ka jo pjesët që nuk është shumë i ngarkume. Na po flasime për projektin të në të fundit muzikor, është i titulluar Amadorën. Ju keni edhe shumë projekte tjera muzikore. Këtë projekte e keni realizu në Kosovë apo në Shqipëri? Jo, në Shqipëri. Edhe që shkë realizime, teksti, muzika, ideja? Mirë, super, ideja, ka që në përru sentit. Tekstin e ka bërë Ana Marku, është një vajzë shumë e talentuar, po është është edhe në edhe ajo këngëtare. Ka ardhë ideja, ka qenë komplet atyre. Se di, ndoshta zhanërim nuk është edhe aqë i fokusum aty, por ideja atyre jemi e komën në vazhdim për projekte tjera. Ku i fokusume ma shumë e zhanërin? Cilë e zhanërin ju që? Këtë balladat më pëlqenjë paka shumë. Se pikrështë në këtë kuane vjeshtës, ju e keni sjellë një këngë ritmike në fakt, edhe që është pëlqy këtë gjë shumë këto tre javë të fundit. Edhe që shumë ndive gjatë interpretimit, gjatë realizimit klipit. Shumë mirë, kam pas mbështetje, kam pas përkraje, shumë mirë. Edhe në klipu je dukë shumë bukur, të më thani ju e dini që zakonisht këngëtarët, po dhe artistët në përgjithësi, pjesën e edukjes, normalisht i kushton për respekt të publikut. Ki bashkëpunëtor të regullt, zgjerjet i bën vetë, si funksionan kjo pjesë? Deri para këti klipi kam bo zgjerjet gjitha vetë. Ama mas këti klipi dhe vazhdoj të jem kontakt me Shqipërinë,
mbetet për surprizë, mbetet për mos ta thënë sepse akoma s'kam asgjë konkret. Okej, çka na pret tutje përveç kemi pushu pak apo ki projekte tjera që kemi pushime, kemi ngarkesë shumë të madhe bile. Pas nesër me datën 23 kemi xhirimet e fund vitit. Do jemi në vazhdim sepse po përgatitemi për një album komplet. Album do më sjell. Edhe që shpëtoket ideja e albumit, sepse dim që gjatë viteve të fundit, albumet jo në zbeko gjë shumë, e shesi rrezik me marë pjesën e albumit? Ta provojmë njerë, rrezik e shumë, konkurenca është e madhe, janë bërë shumë artista, pa marë parasysh që të kush i veçantë në stilin e vetë, por të rrezikojmë, po së rrezikove nuk mund të ta kuptosh kur se ku ndodhesh. Ke qenë prezente në për ahengjet ndryshme familjare këtë vit? Kam qenë, këtë vit kam pasur. Kam qenë edhe mini festival në Shqipëri. Kemi qenë bashkë me Dava Gjergjën dhe plot kolektivet me këllushëm. Por mbetet për të pasur që fa të ndodhe me të i kemi akoma shumë punë. Êshtë e vërtit, tash edhe fund viti edhe jonë. Ki po të purit të ndryshme besoj tash që i keni gjirimet e viti 3? Kemi këngë dasmash, kemi këngë të mira që qëfar duhet. Na i bashkë punje me na i kolegë këtë fund vit? Momentalisht akoma jo. Do më thonë, jemi në abete për 3-4 bashkëpunime, por asgjë akoma fiksë. Verën ku e kalon zakonisht? Këtë vite kam pas në ngarkume me punë, s'kam pas mundësi të kaloj asë kundë. Do më thonë të kam betë papushem? Zakonisht të shkoj shumë Shqipëri, me qenë sa ti kam familjen, kam prindrit, e vizitoj shpesh Shqipërin. Me raste e kaloj edhe ndej, por këtë vit ka qenë ngarkuar. Sa arë këthej është në shia, a këvre ndryshime, se zakonisht kur jetoj me një vend, do shta ndryshimet ndodhen, po ne nuk i vrimë. Në momenti ku larguhemi pak, i vrejmë ndryshimet. Vrejmë ti në shijak ndryshime? Mund të ndaj ndoshta në dy kategori, ndryshime për mirë edhe për keqë. Po të flasë për mirë, shikoj ato njërës që kanë ngelur i shikoj të vrarë, por që nuk e lejmë vendin e vetë. Edhe po të flasë nga ana keqë, shofë që rinia ka hi komplet. Më thënë ndryshimet nuk janë më për mirë, më sa po shikoj. Pra ka një edhe më shumë të rritë. Ka nik edhe ma shumë të rritë, përveç Gjakovës ka qenë ajo opcion tjetër i Kosovës për me jetua direkt në Gjakovë? Jo, asë për në Gjakovë nuk ose kam qenë e përgatitur, për një tërne punë në ngella në gjetën i mbështetit dhe për rjetu. A, sa mirë, ditë e para në Gjakovës qështë kanë qenë për ty? Ditë e para të Gjakovës? Po. Kam qenë me tërne punë asë një herë fikse kudo. Pjesa e shoqërisë tash pësë që i ke bo shoqëri Tu kemi dok njerës ndoshta tafër që mund është me bisedu me ta? Ndoshta fillimi ka qeni vështirë për mërë, unë kam gjithë ndoshtetje. Êshtë e vërtet që me janë duke dhe janë, nuk është se veç me janë duke, për vërtet janë njerës të mirë. Shumë mirë, po ka fjallë që ndoshta në fillim nuk i ke kuptu edhe pse na flasim të gjithë Shqipë. E dim që pjesa e dialektit është pak më ndryshe. Po, ka qenë një sëri fjallësh, jo vetëm një. Një ndërto mund të kaloj pak e të sinë temë pak për të qeshur. Ne në Shqipëri, jo se më saktë unë e kisha këtë shprejem. Për gjdo gjë, si që thoni ju falim derit, ne e kishim shpreje dhe kemi vërtet një shpreje madhështore, rofsh. Realisht këtu më është keqë kuptuar, deri në momentin që e kam këtu se qëfarë. Mirë, do me tonë, ta është ti kure e shabetën, A jenë këtë rritin që shumë shpesh bënë humari me këto shpri jetona ose diqka, e dim që edhe për Prishtinës me shku në Gjakovë, vërejhët theksin ndryshën këtë gjashëm. Po është, si do mos Gjakova në theksin e vjetër, tipik Gjakovash është komplet ndryshën. Unë e kam pas dëvështirë, ta kuptoj, por sot ma djeqesh edhe knashim kërë të gjoj, por nuk e flasë do të smundem. Është e vërtit. Do të flasë një fjallë të rritë, do t'i nga të rritë. Kur po shkon shijak, po të thonjë që ke ndryshu në mënyrën e të folurit, sepse mu më duke është një i cikur në Shqipëri, që shindë të gjojim. Jo, janë disa kolegë, jo një, janë disa kolegë që më thonë, deri në moment që kemi pa intervistë të uja, se normal për jetën ti me private nuk ose kam folur shumë, deri në moment që kemi pa intervistë të uja, kena mendu që ti nuk je nga shijaku dhe je nga veri ju. Sepse vetëm dialektit bënd që disa thonë akoma, është pa mundur, si ti nga shijaku të flasësh kash gjurë, kash pasur gjurë në veri jotë. Se di, i kam bërë një miks. Aso nuk e flasë fiks. Mirë shumë. Bitë gjitha jemi gjithë shqiptare dhe kjo është ma e mira që e kemi njëri tjetërin ku dhe që shkojmë. Saj përket eventeve të ndryshme edhe jashtë teritorit Kosovës, po dhe Shqipëris, po flasë ndësha për diasporën që i kemi jashtë. Ke shku, i ke vizitu, të karame i me shku? Nuk kam shku, tani me 25 në ndorë, do nisëm për të tovë.
si pas informacioneve, sepse po shikoj producentin se çfarë do vendosi, ja kam lënë paga shumë dorat i për hirt angazhimeve dhe të familjes edhe s'kam pas shumë kohë merrem me këtë. Do jemi edhe nga Italia besoj nga fundi marsit. Super, do më thonë të presin gjana treja në vitin 2023. Si shkoj kjo periud 2-3 vjeqare që ne kemi pasimi për balë, si këtu si në Shqipëri me Covid, si e gjithë bota, të bërë, e zbulovën a i talent të ri gjatë kësaj kohë, a më bete vështë të muzika? Jo, të muzika, pa tjetër, muzikën se kam lanë për asë një moment, i vetëmi talent që se kisha zbulu fare dhe në fund, ka që nervozizme im që nuk e dhja që isha 99 gradë. A, të më tani po shumë nervoze? Jam po nervoze sepse shumë pa drejtësi. Kemi pa shumë pa drejtësi. Ndoshtë të sështë mirë të flasësh, por kemi pa vetë më sësë. Pesë që ka na i koment për të shkru. Qka ke thynë shpe prej nervozës? Kam ndumruar gjithë pakat se sa i kam. Të më thonë, pas ke pas ko për këtë pjesë. Të mbesim të rjetët sociale, diçka që është shumë e përdiqme për njëve, dhe në ndimon shumë në profesionit që gjithë se cili ka. Sa i përdor, cilin aplikacion e përdor mas shumë dhe? Të rjetët sociale, realisht nuk ose i kam përdor shumë, dhe është një gabim që duhet të bëj, s'duhet të kshalën ka shumë mazdore, por nuk e di ndoshta jam njeri që prekëm shpetë dhe nuk më pëlqen fare kjo bullizmi që bëjmë pat njohur. Pra e personin tisha? Shumë. Pat njohur, mund të flasë dikush diçka që ai se din fare se kush jam dhe qëfar ka jeta ime më brenda. Qëka jenë horoskop? Dashi. Indijeshme. Disproporcion po vrejët. Po, pse, je përbalë me bulizë ma irët? E ke gjithë këtë pjesë të na? Jonë vetëm Kosovë, pak e shkuptime, dhe më thënë rritet sociali nuk pasi njofë personat që më ndjekin, por jam disa që vërtet nuk e dinë që kush jetë të fusë një fjalë që ndoshta unë e marra që nga të zemë, sa ndoshta kalon një javë, dy javë që e vuaj dhe bluaj pse do të thot a i se din fare kush jam unë. Një bile kam hedhë një poster të vogël edhe ishte bulizu pa Karban Osmani, nëse më lijo ta përmend, ku thonë të që pse si regullon dhëmbët edhe unë, thash, kur bolizot kjo që kësaj vërtet, kjo është shumë vite para nesh në skend, po unë qëfar kam, do më thënë si do që cilësh dhe bolizosh, mirë po, më prek, më vret. Tash duke që ke fitu pak imunitet dhe po duan me vazhdu tutje postimet e rjetëve sociale. Me klipin e funit e kam kuptu dhe unë që si do që cilësh, botë që është më mjera për ty. Sepse vërtet do gjukosh, me drejt, pa marë parasysh. Qëka të bërit kuptaj klipi fundit, në fakt? Pse? Pse që me klipin e fundit e kom bot të kuptoj shumë gjana? Ndoshta gjatë gjërimeve kisha një rreth shoqëror prej 15 vetësh edhe ishin gjithë ma të fokusimin që sepse edhe une kam pas pak problem se gjatë gjërimeve ku ke njërës dhe shtë qike vështirë edhe... Sikletë është? Po, edhe ishte ndoshta një nga vajzat që mua më reguloj Jana, nëse më lejo ta përshëndes, aja është edhe këngëtare dhe më tha Pranvera tha nuk e di se pse do të ndihesh në lloj forme, ne jemi gjithë me ty këtu. Kretë në regull, ama ndryshimi, ajo dhimbja që ndjeja, edhe aty e kam kuptu që duhet t'i është vërtet e fortë, sepse dhe ajo ka bërë klipe dhe ajo kështë e kalun hapat e mija. Të më thonë të është në regull me këtë pjesë, të është prisim që Pranvera... Kam fillu të fitoj imunitetit. Po, Pranvera ka... E prisim që Pranvera në përjetë socialit jetë më pranishme edhe më aktive në fakt, sepse komentet negative nuk më dalin asë për një personi që rritë në ditë në shpe. Kështu që një duhet vishë mi marë edhe mi ledzu, ndo është shumë shpesh edhe me bo marë me këtë pjesë edhe me shiu ditën tona, është që shdi mas mirti. Po, shë vërtet. Saj përket edhe kanalit në YouTube, në përgjithësi artistët, ose kanë një kanal nga producenti ose ata të cilët e mbështesin karjerën e artistit, por kanë edhe, kanë kriju edhe kanalet vita, atit që shi ki punë në këtë pjesë? Për një këngë të parën fare, kërë e kam hedhur, nuk e kam hedhur në kanalin tim. Aktualisht kam një problem të vogël që duhet të sqeroj, edhe kam pa që qëfar do që të bësh nëse se ke kanalin tënë, do vuash të marish atë që ti e paguan, dhe më thëmë e parët e tu e dhe dali problem. Kam hap kanalin tim, për rritët e vash, për hedhim klipe, për vazhdojmë. Pra Pranvera, tu dash kanali ytë në YouTube? Kanali ytë. E ke mësu qësh me përdorë ose qësh me i postu? Apo ki persona që të ndimojnë? Kam ndimojnë producentit, po. Qëka ki punë me menajmentin për gjithësi? Me këndje, je vetë, vendos vetë? Momentalisht nuk kam një menajer aktual. Ndoshta fillimet kam dash të kemë dikën dhe nuk shkoj ashtu si që duhet, jo si që mendoja unë.
Momentalisht jam pa menaxher dhe nuk e di se kujt ia besoj këtë punë. Duke marr parasysh dhe duke pasur ku ndodhemi dhe duke i pa mirë lëvizjet e çdo kujt. Mirë, po deri tash ja ke dalë mirë vetë, kështu që besoj që edhe këtë pjesë je pjek edhe profesionalisht dhe nuk është që e ki shumë problem të madh. Ki motor? Po kam. Është atje? Motor është martuar, ka dy fëmijë, është Në cili vend është? Në Itali, nuk jetën fare. Në Itali, okej. Jeni të afërta me motrën, e shej për cilë muzikën të ande, projekte? Normal, është e para që e pret me padurim dhe e para që do të shpërndaj ku da. Ah, okej, dhe më tani ki për kraje, shumë të mirë. Po, muzika të te pranvera, qësh ka lind? Është trashëgimin nga familjarët, apo është diçka që ke dash qësh e vogël? Se di për trashëgimin, nuk kemi në një fis që mund të këndoj, për flitet që fitnete tu dhe një këntare ma dhe ka qenë fisi jonë, për unë nuk e njof, ndoshta janë disa breza që duhet i kalosh, por ne kam pas qef që e vogël. Ndoshta me hapat e jetës që kalujem nga zhgënimet, ku di unë ndoshta gjendë vetën. Mirë po, qësh është prit në ndoshta fillimet e tua me muzikë në shijak? Ka paragjykime? Pa tjetër, fillimi ka qenë i vështirë. Qëfar është dish ndoshta një vajzë perfekte kushtimisht në shijak të jetë? Cilë është ai modeli që kanë kërku ndoshta banorët e ati vendi? Shijaku është i civilizuar, ama paka shumë fshatrat e shijakut, jo që si janë civilizuar, por në akoma me kohën e dikurshme që vajzët duhet dali nga dera ashtu si që është zakoni, duhet vjerit të kërkoj një shkesa, po një mësit që shflitet në Kosovë, dhe më dhe në vajzë atje gjithëshysh nuk ban fare dali televizje, po të zhvishet, apo të vishet në një mënyrë, janë akoma me traditën e përpashme. Kuptohet, edhe më ndej pibjen që ti këthy do tabu. Sa mësita kanë artë të ti? Të shpia ku i kish, jo, në shijak dhe më tonë. Mën të halim të temë, nuk e di se këtë më shikoj mami në televizor, nuk di që do të tonë postaj. A thua? E përshëndesi mami në pranverë, se cila për momentin ndodhët në shijak. Në fakt, i kesh prindrit vinë Kosovë? Pa të jetër. Qëfar ideje kanë ata për Kosovën? I pëlqen, ju duke njërës më të qetë, i pëlqen Kosovë. Dhe vinë shpesh? Pa tjetër vinë ushqimet, si dhe mos i pëlqeni, janë thotë, ndoshta a i breze i pëlqeni akoma këtë gatimin tradicional që mbajnë, tani kanë hyrë shumë gjëra tjera, së di, e pëlqeni. Ti që kemë sumë me gatu? Kosovë. Kur gjo? Që e vishë. Se kam pas bësi duhet. E gatu e në mënyrën time, po jo që... Në rëndësi, në kuzhinë të kemi. Tu e kam. Ok, specialiteti ju të shka është? Universal, s'kam në diqka të veçanë. Okej, mirë. Të pëlqenë, besoj dhe ushqime tona, flia, për shambull. Qaj Rusia, pen. Flia me pëlqenë, për s'di të boj. Do t'a mësoj dhe atë. Shumë veta këto nuk din me bodo. Më thonë, këtë që adim është me hongër flinë dhe me shiju shumë mirë. Qajin e pen, që e kemi na tre dita më në mullë me pi qajë. Ashtë e mirë për unë se pi. Më pëlqen të radite, më pëlqen mund të rinjë në një tavolin kupijet, për nuk e pi, nuk e di se duha. A din me qitë? Me përvlu qajën për shumë? Pa tjetër, moj që zdim, do të amësojnë edhe përso ditën, por është diçka që me shëshnin ku ndodhem, e kemi më shumë jetën kafet, qajt, i kemi gjithë më njështë. Për të mbledhë dikur një ndarkë në shpi, në ndoshta, në do një 12 mujtë i themi, do mblidhemi, po jo. Për të dalë jashtë, jemi gjithmonë aktive. Po, pranverë, se po t'i pysë këtu detajesh, sepse jeni këmëtuare që 6 vite, tha që jeni në Kosovë, dhe normalisht është pak ma interesante, kur e ndronë ambientin, vendin, edhe do këtë gjithë shka pëthuaj se re, përveç gjuhës edhe gjako që na i kemi të gjithë që jemi shqiptarë, do këtë pak ma ndryshe me ndryshu edhe ambientin, edhe neve normalisht na interesojnë këto pjesë, edhe për muzikën, zakonisht i shojnë videoklipet e tua, po na duhet me zbulu ende, se qësh është pranvera në përgjithshmëri. Kur jemi tek kënga në përgjithësi, tekstet i shkruan vetë, apo ki bashkëpunëtor? I kam shkruajt vetë. Baladat? Të gjitha këngët, përveç Amadorën. Përveç? Përveç asaj të gjitha tjera ti kam bërë vetë tekstet. Edhe ki tekste ende që i ki të shkruajt, po jo të publikume? Kam. I kam edhe 4. Okej, zakonisht këngëtarët, kur të vinë në studio, thonë që asë një tekst nuk lidhet me mu, se të gjithë i shkruan tekst shkruasi. Na e gjatëm një person që i shkruan tekstet vetë. Nuk e di çdo kush mund të thasi për vetën. Për juve, për duhet e ditë, ke shkru diqka në gjarja ose diqka që ka ndodhë? Të gjitha këngët që kam shkruar, lidhen me mua. Apo? Përveç këngës Amadorën, ka qenë ideja e producentit, po ashtu edhe e vajzës Ana Marku. Të më të vantash në do të mingu këtë balatat me këqyrë se ku po qëndërën emocionalisht pranvera.
balada ndodhe më shumë. A je pendu për ai tekst që e ke publiku? Jo. Asnjëherë? Absolutisht. Tash, në këtë kohë, që shëndihesh emocionalisht? A kemi tekste arktuese ritmike apo tekste me balada? Jo, tani do jemi të ritmiket se për balada... Ke fillu me Amadorën. Po, do jemi të ritmiket, do jemi të këngë të dasmave. Na duhen i kam të kërku me këto. Do shikojmë se deri ku do arrim. Por... Dasmat më shumë janë në Shqipëri apo në Kosovë? Kam qenë në Shqipëri këtë ditë. Në Kosovë kam pas disa, por vitin tjetër, nësa jam në DNI, do e kemi ngarku më shumë. Okej, në këto dasma që ke qenë Kosovë dhe në Shqipëri, ka dalim, që sheshete, që she percepton një dasëm që nga fillimi dhe në fund në Kosovë dhe një në Shqipëri? Ka dalime. Cila gjëna? Sepse Kosova ka akoma tradita dhe është akoma më originale, por edhe më shumë zemër të madhe. Në Shqipëri, jo se janë të mira, janë të gjithë të mira, por shikon jetën ku ndodhemi. Çdo kush përshikon atë aq hapin sa e ka. Dërsa Kosovë ndoshta se ka hapin ish, por vetëm ajo marrje, pse unë mos ta bëjmë mirë sa tjetri. E kemi këtë ne. Të ka rame shku më safire si një dasëm kosovare? Jo, në Kosovë vjen Shqipëri pa. Si më safire nuk të ka rame shku shtu ta marrë me shku me nejtë, me shiju me shëqni? Jo, jo. Se thash, a kemë pësu valet tona, valzimet në mes, si besoj që isha ato? Më pëlqenë, dhe diku i kam pësu, po mirë janë. Mirë je me gatime, mirë je me valzimin tonë, të më thonë të në regullje për momentin. Po, jam për shtatë. Po, klima jonë, të edhin që ande jo është pak ma në cërë. Shumë në krasë e Kosova. Si është atë dimrin të na? Je mësu me dimrin? I jam mësuar, më pëlqenë bora vazhdimisht, është eftoftë, ama është shumë e pasrë se sa në Shqipëri. A kina i klipë në borë? Jo. Do shtë në realizim të ditë. Këmë në asilë në borë të amërë. Besoj se po, sepse po pregaditëm për dy balada. Dy balada? Po, po. Baladat nuk i heqë, sepse atë i gjeve jetën, por njëra vërtet e kam një ide që do të realizim në borë. Super. Kurse fejstat i fund vitit, ku i pretë ma shumë? I rrenë Kosovë, shkonë Shijak? Pak këtu, pak atje, por këtë vit e di që zdo t'i presë asë këtu dhe asë atje, do jem diaspor, zdo jem fare këtej. I pas ki përgadit edhe familjarët edhe shëshirin që pranvera nuk është asë këtu, asë atje. Jo, këtë vit jo. Mirë, shumë po, do më thanë, 31 djetori 00 të zëmë më shumë në Shijak, apo dhe në Kosovë? Më zënë këtu dhe data një më zënë në Shqipëri. Po, këtë vit me duke të se... Mamit, motrës, vlajt... Do më tanë kje dhe vla? Po, po, pa tjetër, kam edhe vlajnë. Pastaj, komplet njërzit e tjerë fare fisit... Po, normalisht, da dojën tjera cene. Po, tekstet kur i shkru? Kush është personi pa që ishe tekstet që ti ke shkru? Vajza. Vajza ime. Edhe? Sa vje që është vajza? Vajza bën 18 tash. Sa mirë, edhe i ke vrej që ka edhe ajo dëshirë për muzikë? Ajo mi korrigjon edhe gabimet nësë unë mund të bërë një gabim që se shikoj. Okej, do më tonë mirë, pas ke një lidhje të mirë edhe të pjesa profesionale me vajzën. Po, me vajzën e kam... Nuk e di se si mund të ashtë përkru... Nuk e di, gjithë dhe nanë e donë fëmine e vetë, por më duke së unë e do më shumë së tjerat. Kam një lidhje të e për të veçantë, sepse nuk është se kam një lidhje nanë e bi. Kemi lidhje për... Do është ta, me gjithë shka që bojë unë në marë mendimin e asaj, po është të dajot imin. Pra përveç fajnë se kjetë shumë që. Do është ta kena nga bojë që të jemi më shumë të lidur, atë jemi mikë, atë jemi shoshë, atë jemi nanë e bi, edhe me pëlqenë vërtet kjo. Êshtë në Gjakove dhe kjo, vajza jute? Po, po. Edhe, që është i doke Gjakove asaj? Mirë. Sa ka pas vështirë me ardhë këtu? Fillimin e ka pas shumë vështirë, nuk i pëlqenë të fasë Shqipëria, jo vetë në Kosova. Këtu ka kriju rreth shëshëror, tani nuk shkëputot ma. Nuk dua thot lëviz asë këtë. Po, sëpse fëmijët pas një kohë ndoshta dhe edhe theksin e përshtatin me rrethin ku ata jetojnë. Po, sa i përket zanit vajzës, të ndëm se s'pjau di me emrin e përshëndezem, ka zët bukur ajo? Keni përvu bashkë ndoshta nane e bina jërë që shini kanë të nejtë ose diqka të shpia me këndu bashkë? Nuk ka dëshirë të aprovoj. Nuk ka dëshirë ndoshta ashtë akoma emocionume. Ja kam si gjëru. Duke pa. Pra është e koncentrume në tjetër drejtë. Po qera dhe muzika jo, po jo zhanërim. Normalisht si të rritë të cilët e kanë atë trendin e muzikës që e për cilin trendin e kohës. Por besoj që edhe zhanërit, edhe i kolegëve tu, ju t'jap këshilla të regon diqka tre për me shiku edhe qysh
që është funksionë industria e muzikës. Përveç dy baleteve që i ki, do të përfundon viti 2022 me Amadorën, apo do të tërë një balet? Jo. Nuk do të përfundoj me Amadorën, për kundra zi, për tre ditë kemi gjërimet e klipit tjetër. Po, klipet? Okej, se me ndova veç për gjërimet e viti 3. Të më tanë, klipit tjetër do të vijë me balet? Ndoshta me balet. Ndoshta edhe baladet dhe diçka tjetër, nuk e di se sa do e arrim. Lokacionet ti i den, i ke përcaktu? Për gjërimet. E klipet? Në Shqipëri kismet. A, në Shqipëri, po shkojnë pashku, po do në me shku? Nuk e di se... Ka brek diti? A, okej, do me thonë e në dembitët. Nuk e kam akoma një ide, por e di që në Shqipëri. Sa në klotëshme për ty gjërimet e një klipi? Nuk janë fort loshme, sepse... Kam një mbështetje të mirë nga shoqëria. Nuk janë fort lodhshme, normal durnë edhe ato kohën e vetë, pak të më për Amadorë në ako dhe është 12 orë gjërime, sëpse ishën disa skena që do të ndronin, do të ndryshonin. Por varet, baladat nuk ose janë shumë vështira për gjërime. Të më thonë, e ke mësu dhe këtë pjesë dhe nuk e ki fare problem. Kinaj fobio se diçka që përbalësh, që nuk mund është me të i kalu? Në lidhje me kafshët, me qëfar? Me qëka do? Sëpse kam fobi dyse në një të mion, nuk e dërëj do të. Kam fobi dhe pambuqet, edhe ato nuk... Okej, edhe je përbal në herë me mion? Jam përbal dhe kam pikë si betë. Që shkaloj përbalja? Së di sëpse ku kam pa ventikis, së di asma që që kam do. Të më tha, nuk të ndodhë shpesh besoj? Jo. Jo, shala së ndodhë ma. Qëka nëse jemi një dasë, më të jetu këndu edhe të kalën miu? Nuk e di. Qëka bënë? Mitavolina? Nuk e di pasë qëfar do ndodhe. Shpresoj mos të reagoj. Shpresoj mos të ndodhe. Se nuk e di, se si do... Duke marrë parasysh sa friki kam. Qësh mujna me gjithë në rjetët sociale, me që ke fitu besimin edhe ke imunitet që tashme nuk ti interesën? Pra në vera tuda në gjdo rjetë. TikTok? TikTok, Facebook, Instagram, YouTube... Kër jemi të TikToku, ka ko që ke hapë, që shpo funksionon edhe, a i kemë sumë të uda të TikTokot. E kam pasur rrë shumë në fillim, kër shikoja që farë dilde, e pashë ishe dhe mos doshme për të hapë një, dhe diku 8 mujë, 9 mujë kam që e kam qëllë dhe një TikTok. Tash që 8 mujë, 9 mujë, po, sa ko po të merë TikToku, na zakonisht hutuhemi të pa... Postime ndryshme në TikTok, e ki edhe ti këtë pjesë? E kam, e shpresoj të hej shpet. Nuk mundësh, kështu si fillim? Nuk mundësh me hek, nëse veç vendosë me kliku TikTokun, më bejt aty 2-3 orë. Je personi me nxesit ma shumë, apo i pas ditës? I pas ditës, zakonisht. Me nxes, je person nervoz? Dere diko, varet. Dere diku, ndoshta është më nxjese që unë duhet të njësë mënyrat e mija, në metodat e mija, por asë njëherë nuk duhet... Kafe e qaj? Kafe, normal. Turke? Turke në rralë, përdor, por ndoshta kemi dhe në ngërkes tjetë që nuk mund të njësë ditën si që duhen. Edhe mund të shko gjithë dita, po kemi obligime familjare, kemi kohën që nuk e majmë do të gjithën për vete, ndoshta më duhet, për duhet të jabë dhe dikuj tjetër, kemi familjen që do i përgushtohemi. E kështu funksionon jetë a familjare. Pra, gjithë qka më varit se që është njës dita të pranvera? Dita të pranvera njësë duke zgjua fëmit, njëherë duke i bogati për shkollë. Pastaj duke marë pak në vetën dhe ndoshta nga ora 10-11 në delë për pini kafe. E pastaj dita varion. Tani dita vazhden në basë aplikimeve të ndryshme që ti i ki. Po sot, jesë gjurë nërvojnë sa mirë? Sot, jo, mirë. Nuk i ki problem këtë pjesë. Bjonde brune, i ke provu këto eksperimentet që i provojmë gjitha? Të gjitha i kam provuar. Derit e cila njërë ekstreme ke arrit? Derit e tulipan. Sa ko i ke mbajt? I bëra dhe i hoqa, sepse vërtet mi shkatroj flokët komplet. Jam fokusu të e zezë, nuk se di. I rahat? Jo, nuk më pëlqen shumë, por... Pse? Nuk e di, më pëlqen të bërë në ndryshim, për duke marrë parashysh dhe sa i kam dijek flokët, dhe se si i kam pas shkatru, kam frikë të një, ta marrë të ndërmarrë dhe një hapjetë. E po cilat, për shambo, në gjurë të flanë ty edhe të pëlqen shumë? Ndoshta jam të platin, ose të silver që shi thonë jo.
por e di që është të pamund është se do më shkatrohet gjithçka nga flokët. Do shta pas një kohë kur do edhe ti rikoperojsh, mund është prapë me u rikthyte të në gjyra ju të preferume. Nuk e di, ndo është të më vazhdim si di e se qëfar do bëj. Por një herë do rikështë se që jam. Për në dryshe zizat që kanë shumë mirë, nuk e di pëse që të kanë thanë edhe... Po më kanë thanë. Ke shoqet të ngushta këtu tamon të ngushta, që dalë me të në stop, jemi të të për cilë koncerte, vind të ndryshme? Po, kam shoqëri plot, po një shoqe kam te për ngusht, dhe ajo është poshtë edhe kolega jon, e jo t'ja sidomos, Era. Era Qele, që do t'a përshëndes, e kam shumë shoqe, me atë ndaj gjithka. Jeton Gjakove, Era? Jo, jo. Era është universale dhe ajo, po në Shqipëri më shumë. Okej, mirë shumë, dhe më thaj me rëndësirë me pas një person afer që i ndonë të gjitha sekretet. Mi kesh zemrës, e pasaj shështë një kemi... Ka ku gjatë që e një? Me erën kemi gogjako, bukur 2-3 vjetë. Bukur 2-3 vjetë, mirë shumë, do me dhënë ti e ta më në rehat në këtë pjesën e muzikës. Që ka planifikon përveç 2023 me se pash të pretë edhe Italia? Si pas gjitha gjasave, nëse nuk ndryshojnë planet. Ki diçka në ndështa filimin e viti 2023 që e ki si pik më realizu? Nuk e di sa të realizohet, jemi duke punu, dohet një kohë e gjatë. Jam frymzuar shumë nga një klip që ka bërë Rej Lagace, këtë se më tupan. Edhe duat punoj fort të realizohet një klip të tjilë. Duat shumë njështë, duat shumë punë. Kemi fillu punimet, por se kur dhe përfundoj nuk e di. Uroj që të përfundoj sa më mirë që është e mundur, edhe që ti me kojnë i knaqët me ato që edhe dëshiron me i arritë në përgjithësi. Përveç kësaj duetët i preferan, ki qef me bo duet me dikojnë, që është duket muzika shqiptare në përgjithësi? Ashtë të bukur më pëlqen, nuk e di. Jam në bisedime, thash për 2-3 bashkëpunime, për nuk e di se si dhe realizohë, se kur dhe përfundoj. Më pëlqen bashkëpunime, pse jo? Dhe më tha, je pro bashkëpunimeve, nuk është që je kundër o zi diqka? Ska është gjithë kështë, jo. Për kundër o zi. Është shkënari kur një këngëtar pa marë parasysh në qa nivelli ndollet, kërko një bashkëpunim. Po, është pranë vera suportive ndaj artistave të ri, ose të pysin shumë shpesh edhe nga Shqipëria, po qësh është me jetu në Kosova, mu i me provu edhe onë? Artistat, një fushë e mirë artistave, pak në ato që njohon, nuk e kanë shkel Kosovën para meje. Dhe ato njofin ako ma më mjështë dësa unë. Po artista të rinë, do shte që janë endë në fillimet e tyre? Nuk është e kam nëjë kontakt. Do më tha nuk më banë kontakte. Nuk më bëjë shumë. A i këta e mëzoj shatë e njerëzve që të dojnë? Në pa tjetër, normal. Ka nga rkes, por jo që si këta e pëses. Do më tha nuk i ki me njën e madhe, se të jetin që do më tha me njën e madhe në Kosovë. Ska për të ndodhë kurra jo punë, sepse dikush zdoa ta përmend në emrë, më ka pas thonë që nëse ti i bën 2-3 klipe, të zdërna flasë është ma me gojë, realisht unë i realizova 7, edhe jam gati të bëjë... Apo i fojtë për sëri, personit në fjallë që të ka thonë? Pa tjetër. Edhe ja ke përmend në herë këtë pjesë? Ndo shta jo, gjdo herë që do të më shkuj dhe t'ja kthej, sepse kam ndonë nga kesën time, por është të pa mundet mos t'ja kthej, pëse do të në rritë menëm për qëfar. Ako ma jopi shalë mos në ndalë. Se shumë problem. A është dhe vërtë, në Prishtinë, po flajna me qmime, sot flajna me do qmime ma klira, njësë rëzgjuemi me qmime ende ma qëtrejta, po ndodhë në Gjakovë njëjtë? Ashtë njëjtë ku do, jo vetë në Gjakovë e në Prishtinë, po edhe në Shqipëri po ndodhë këgjo. Të më ta është do ditë po ndryshojnë qmimet, po rritën? Nuk është në dorën tonë dhe dona për zdonë do pështatësh. Së është ndërën tonë? Fatke të se është jo. Nëse do t'jë të është dhe përshtatësh. Bishta është a qësh apo ndikon edhe të jo në fakt, sepse po kemi kogja problemet. Oke, pranë vira, ka diçka që nuk i kemi cikë saj përket muzikës edhe jetës tonë dhe besoj që të jetë ajo të kemi... Jo, për jetën personale nuk ka në diçka të rej, nëse do ke do imi lejmërin. Jo, falëm bërë shumë mirë për krejta ato pjesë të jetës ajo të këto ndryshime, dalimet, kritik i diskutum. Të jeta personale nuk është edhe është interes jemi në kuadrë të emisionit, po zbësoja si publiku, sepse jeta private është jetë private gjithë se cilit, dhe nuk është që jemi më lidhë në emision për me diskutu jetën private të tjerve, ne jemi këto për me diskutu projektet dhe mënyrën e jetës e së një artisti, ashtu si që jetë të. Për Jo. Gjithë qka është në regu? Sepse folja për ato që dojen, që po presin të vinë, për ato s'ka masun se si të klasë, sepse ako ma se në realizu. Pritët veç me i po. Mi aftohen me kliku në kanalin e Pranverës në Youtube edhe me i po krejt
Kështu që faleminderit shumë për kuan. Faleminderit. Fillimisht shëndet dhe shumë suksese. Shpresoj edhe uroj që kemi i përmbush të gjitha ato ëndra që kanë në fushën e muzikës. Inshallah. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Mishë e mi të dashur, me njerë pas bisitës në studio me këngëtaren Pranver Tuta, juftoj që ta ndjekim videoklipin e ri të Pranverës, të tituluar Amadorën, si që ciku edhe Pranvera është klipi pak më ndryshe dhe kënga pak më ndryshe, me që të gjitha tekstet para prake, i ka shkruar vetë dhe kanë qenë më shumë balada. Kjo është një këngë pak më ndryshe që, si që ciku edhe Pranvera, që ka kuptu dhe shumë gjona atjera saj për këtë vetës dhe tashmë është shumë aktive dhe në rjetës sociale. Me njerë pas klipit të Pranverës, unë juftoj që të ndjekim edhe pyetjet me qytetare që kolegja unë që ndrejtësroa që i ka bërë dhe pyetja për sot është se të rinësat cigare në ditë konsumoni. Të më tonë, është diçka e pandashme për krejt njerës të cilet konsumojnë duhanin dhe ne jemi interesuar për këtë pjesën e njerëzve se si u shkan dita me duhan. Kështu që ju falenderoj për vëmendjen, një akosisht i falenderoj dhe një herë ata të cilët janë pjesë e emisionit ton, e që janë Ajdini Shpedicion Logistik, qendra ACI që ndodhet në fushë Kosovë, që ju mundësën edhe ngushtimin e stomaku, që ju të ndjeni më mirë edhe fizikisht edhe emocionalisht. E kemi Berisha Group, Mobileria Doni, Mobileria Solos, faleminderit i themi edhe Shtat Vlezrit Center në Lipjan, që është për kujdesur për veshjen time, për kujdeset çdo ditë. Mund të shihni dhe të gjitha modelet e reja për mes opcionit të rjeteve sociale, Instagram, Facebook dhe të bëni porosi online. Transporti bëhet në të gjithë Kosovën, në Maqedoninë e Veriut edhe në Shqipëri. Kështu që ju ftoj të ndjekim këngën e Pranverës, pyetjet me qytetarët dhe nga kjo studio, unë ju them mirë mbeqin, nesër ju pret kolegja ime Dorontin Gashi.